shkruan Artur Ajazi. Ai ka plot 32 vite që tallet me shqiptarët, vjedh me banda votat, fiton pushtetin me rena dhe mashtrime. Shkatron shtetin për pushtetin, shpërthen depot e armatimeve, thyen ligjet dhe rregullat shqiptare, për zë dhe futet nga dritarja kur ikën nga dera e politikës. I imponohet sistemit dhe institucioneve, akuzohet për intriga, korrupsion, lidhje me rrjete të rrezikshme, shpallet non grata dhe ka një vit që mundohet të stacionojë në këtë vend strukturat e tij paralele me ato qeveritare. Ai heton, hulumton, akuzon, gjykon, paralajmëron dhe cakton data për dorëheqjen e kryeministrit legjitim të Shqipërisë. Zgjedhjet e reja vendore dhe vetëm ato janë shansi i fundit për të rikthyer në shtëpi njeriu pengues të integrimit dhe zhvillimit të vendit. Humbja e radhës duhet t'i jap atij njeriu një mësim të mirë. Në rast se ai vazhdon udhën e tij pa ndalur njerëzit e përgjegjshëm të mbetur në Partinë Demokratike dhe në rast se organet e reja të drejtësisë vazhdojnë të tremben dhe treten para invazionit berishist, atëherë ky vend edhe për 3 dekada të tjerë do të mbetet i pashpresë. Nuk mund të nënshtrohet një klasë politike e përgjegjshme, qoftë edhe nga një njeri i vetëm. Nuk mund të përgjunjat një parti politike si Partia Demokratike nga hija e një njeriu që shpreson ta mbaj peng vendin dhe vet forcën e tij politike. Ky është shansi i fundit. Ai njeri do të tejkalojë sërish cakun dhe pragun e gjithçkaje, do të sfidojë ligjin, institucionet, drejtësinë, faktorin ndërkombëtar në rast se nuk ndalet. Format dhe mënyrat se si mund të ndalësh njeriu në gabuar janë me dhjetra. Ka 32 vjet dhe ka shkatruar tre breza shqiptarësh me politikën, zërin, britmat, veprimet dhe bëmat e tij duke e shuar shpresën tek rinia. Ai është sot megafoni i së keqes edhe kur shikon se si e mira apo e mbyt. Ai është sot ideatori dhe nxitësi i grupimeve që shkelin dhe vrasin ligjin dhe shtetin. Ai është përçuesi i negativitetit tek ata që kanë ende shpresë se ky vend bëhet. Ai helmon të rinjt, pensionistët, fermerët dhe foshnjat me gjuhën e tij. Me veprimet, ulurimat dhe paralajmërimet se këtu në rast se nuk ikën e Dirama do të bëhet hataja. Ky është shansi i fundit për t'i dhënë shqiptarëve se ky vend bëhet me punë dhe jo propagandë dhe parazit. Shansi i fundit për të nxitur dhe promovuar tek rinia resurset, begatin dhe të ardhmen europiane të Shqipërisë. Ndryshe këtu do të mbeten vetëm hijet e Saliut, mbështetësit dhe dallkautët që presin që një ditë edhe ai do të ndëshkohet nga Zoti dhe jo nga drejtësia. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.